Qamëria sigurisht ka pasur drejtues që ne i mbajmë shumë të mirë, ka pasur më pak të mirë, ka pasur edhe politika, po themi, edhe suksese, arriti të fusë deri 5 deputet, që është një gjë rëzon qeveri me 5 deputet, apo jo? Problemi është i cilësisë për cilën komuniteti Çam me të drejtë është shumë më kërkues nga ajo që është dhënë deri tani. Dhe prandaj them që ka shenja pozitive. Unë që kam shumë përvojë me shoqatën Çamëria që nga krijimi i saj, unë e shoh me shumë optimizëm, sepse shoh vërtet edhe tentativa shumë suksesshme organizimi, siç janë edhe këto takimet që ne kemi bërë. Jo pak, po kemi bërë disa takime vetëm brenda vitit 2025, kemi bërë një 4-5 takime me pjesëmarrje jashtëzakonisht interesante, kryesisht antarët komunitetit Çam, të cilët dëgjojnë me vëmendje. Nuk është e lehtë të mbash njerëzit 2 orë, 3 orë, apo jo duke folur për historinë. Kur kemi punë me komunitetit Çam, ne jemi të kënaqur sepse dëgjojnë. Edhe për këtë dua t'ju falenderoj.